Interesant, a? Shumë interesant. Unë e ti shefin e përbash. Apo mësë më folë. Una? Apo mësë më folë, thash. Jo, nuk banë. Dale kjerin edhe dalë. Me qeftanoli qëtu? Po, a? Hej, bashkë me të pytë. A të fatë nishka gjimi nëse nuk më qënë të dani? Jo, se një mëti. Po, a? Edhe nëse i thëmë una? Ma shumë më besë mu se ty. A të besën ty, bile? I besën ku nja dohet me besu. Hej, në lekerin. Mosë më bërtiti mu. Në lekerin, po të thëmë! Nare! Qudi lësht. Qudi lësht ashtë. Mos me dorë. Tanë tu, hënëm kesh vëllu udhës. Unë e kam për të tyrë me folë, okej? Mos me dorë. Me folë që nëmë. E nuk i në vëjtë? Mos me dorë! O, djallë, ti e konë kromë, gabim që e ardhë, që ma ki thirë shokën të gjimë. Po kromë në ti për t'i bëzë faj, lehe anë qimin, qimin s'ko faj, që si za qimin, nuk hyvin, nuk e hyvin kjerë këtë njerit, që si za? Që si za, që të burit të ardaj? Tuk mu, ta syrë. Ek me këtë syrë po qimin, qimin pra, s'ki fajti me mu, e ki fajti me qimin. Nuk pëm provoku ku shokë, që si za qimin duke marrë të me kërë. Hup! Peace, you guys.